Emisioni i dashuris është me skenar. Këngëtari shqiptar Plas Bombën zbulon se dinte për lidhjen e një konkurrenteje i jashtë. Vërtetësia e emisionit të dashuris është vënë disa herë në mëdyshje. Ngjarjet e ndodhura jashtë programit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kryesisht kam bërë të mendohet se brenda është çdo gjë skenar dhe nuk është një reality show. Padyshim ai që tronditi më së shumti publikun shqiptar ishte lidhja e Teas me Beartin jashtë programit, gjërsa u deklarua për Andin brenda. Kësaj ngjarje i është rikthyer këngëtari shqiptar Ardi Çuni, i cili në një bisedë me banorët brenda shtëpisë të Big Brother tha se ai e dinte që në fillim për lidhjen e dy ish konkurrentëve. Unë e njoh Tean dhe e dija që në fillim që ajo ishte në lidhje me Beartin. Gjithçka aty ishte me skenar, tha Arditi, duke lëkundur edhe një herë vërtetësinë e këtij programi goxha të ndjekur.